Për mësuesen Luce Daka, ky 7 mars ishte i fundit i kaluar në shkollën e mesme të bashkuar në Velipoj, ku për 40 vjet kontriboi në edukimin e brezave të rinj. Dalja në pension e arsimtarës së vjetër përkoi me festën e mësuesit, një ceremoni ku ishte i pranishëm edhe ministri i jashtëm Ditmir Bushati, që i shprehu mirënjohje për punën edukuese të 40 viteve. Kam marrë sot tu në Velipoj për të uru 7 marsin shkollës, nxënësve, mësuesve dhe mbi të gjitha një mësuese shëmbullore, siç është Luce Daka, e cila mas 40 vjet punë në arsim, me shumë breza e me shumë gjenerata, del sot në pension, në fakt për të fillu një jetë tjetër tre. Kam shërby 14 vjetë në këtë shkollë dhe veç me politikë nuk jena markur, sepse këtu janë fëmitet e tanëve. Në Elbasan, nxënësit e shkollës së Onufri u dhuruan mësuesve punime të bëra nga vetë ata. Unë jam munduar bashkë me prindrit, që të rrisim një çikë ndjenjën e kreativitetit tek fëmijët. Mos shkojnë mbas punimeve shablone ose luleve të marra të blera, qoftë dhuratave. Është pjesa që mu nuk më pëlqen faktikisht, unë dua diçka nga duart e tyre. Në Vlorë, 60 mësues ndërruan me certifikata mirënjohje nga drejtoria arsimore, ndërsa kryebashkiaku Dritan Leli i cilësoi misionarët e edukimit të Shqipërisë të Ardhmes. Gjithë kujtojnë mësuesin e tyre të parë. Edhe për mua, dita filloi duke blerë një tufë lule, të cilën nuk i kam çuar akoma, tek mësuesa ime e klasës së parë, Afia Suljoti, që ka rrezik të gjithë ju. Mi njoje pa fund për punën e tyre të përditshme dhe sa më shumë për kushtim në profesion, sa më shumë dashuri, respekt për nxënësit dhe përpos gjithë ndryshimeve rrënjësore në arsim të vijojnë të jenë misionar të edukimit të brezave. Edhe në Lezhë, Durrës, Fier dhe Gjirokastër, 7 marsi, dita e mësuesit është përcjellë me një atmosferë të gëzueshme në të gjitha shkollat e qytetit. Nxënësit u janë drejtuar me lule në duar institucioneve arsimore, duke uruar mësuesit për këtë festë të shënuar. Dita e mësuesit u festua në të gjitha rrethet e vendit.